Ramazani 2015 në Radio Pendimi. Radio Pendimi sjell pran jush skemën e re programore. Për nder të muajit të madhërisëm të Ramazanit, çdo ditë nga ora 12 deri në orën 12:50, emisioni Kuizi Ramazanit, drejt për drejt nga studio numër 2 në Prizren. Çdo ditë, ora 13:30 deri në orën 14, aroma e Ramazanit me hoxhallarët Irfan Jahiu dhe Ebubekër Ruli. Çdo ditë nga e hëna deri të premten, ora 15 deri në orën 16:30, emisioni Karavani i Ramazanit me hoxhallar të ndryshëm drejt për drejt nga studio numër 2 në Prizren. Çdo ditë nga e hëna deri të premten, nga ora 17, Nektar Show. Çdo ditë 40 minuta para iftarit, emisioni kontaktues në prag të iftarit me moderatorët Hivzi Hasani dhe Don Lire Jupi. Çdo të shtunë, emisioni Sfida me Hoxh Bekir Halimi drejt për drejt nga studio në Shkup. Çdo të diel, ora 14, emisioni Zëri i së vërtetës me Hoxh Omer Berisha drejt për drejt nga Austria. Çdo të ejte, ora 18, emisioni Vërtet Këshilla u bën dobi besimtarve me Hoxh Mustafa Brahja drejt për drejt nga Vjena. Çdo të diel, ora 18, emisioni Drita e së vërtetës me Hoxh Fadil Musliu. Të gjithë besimtarve musliman, Radio Pendimi u dëshiron agjërim të lehtë dhe të pranuar.